në këtë kuvend të jashtëzakonshëm, kuvendin e 10 të Aleancës për Albaninë e Kosovës, është krenari me qenë një për jush, është krenari me qenë pjesë e kësaj partije kaq të jashtëzakonshme, njerëzve kaq të jashtëzakonshëm. Shumë faleminderit secilit për jush. Po që jam një emocionuar dhe unë, sikur secili për jush. Absolutisht. Edhe pavarësisht faktit që kur dalin me folë momente kësisoj edhe po më gati edhe na rregullojnë fjalimin me gjithë çka ndodh, prapë se prapë duhet me nis diçyshun, duhet me nis diçyshun, çështë jam mësuar, me nis diçysh pak më ndryshe. Edhe po e nisi veç me një pyetje pa çuditshme, e di që është e çuditshme. Me pyetjen a është politika altruizëm? Çfarë do të thonë altruizëm? Do të thonë me pas njerëz që japin gjithçka për vendin, për kombin, për njerëz që i rrethojnë, por nuk lypin kur gjë në kthim. A është? E po ju tregoj që bota e mençme ka vendosur moti që nuk është krejt, po e ka vënë në binarë normal. E ka vënë në binarë normal. E ata që kërkohen thojnë që janë altruist, faktikisht janë këtë kundërta. është një farë sistemin cilin kanë thonë na kur gjos marrin, na asë nuk kemë parë për banka, kur gjë nuk kemë na, veç japim. Në fakt, që është rrena ma madhja që ka ndodhur në historinë e njerëzimit, rrena ma madhja në historinë politike të njerëzimit është që njerëzit thojnë që na jemi ata që veç japim. Pse e nisa kështu? Mi u tregu që në botë ka altruizëm, ka. Të vërtetit janë luftarët e lirisë. Kushdo që o nis me luftu për vendin e vetë, pa rogë, jo konskript, jo i rekrutu, po vullnetar, kushdo, e ka tregu momentin e vetëm që ekziston kur mundë me diçka me qëtë altruizëm, se ka shku me po diçka për vendin e vetë, për popullin e vetë, pa e dit në i herë a ka me marrë diçka, bile to e rreziku kretë që ka pasë. Edhe prapë e të rejë, pse e nisa kështu? E nisa kështu se kem rri si popull, si vend, në një moment kur mohohet altruizmi i vërtet i njerëzve që kanë dhënë gjithçka për vendin e vetë, e mashtrohet opinioni me altruizmin fals. Krejt fals. Krejt fals. Mashtrohen njerëzit një tregu që ata që e kanë ullë kryt, kur o duhet me që u kryt, për një rritë vendit, që i kryt tash. Për që to e nisa, edhe për me dalte, ajo që në një kuvend kësisoj italiancës është absolutisht e pashmangshme, është e ndershme edhe është historike. Unë duhna me folë për i ku po e lypi besimin të uj, për i cilit moment po e lypi besimin të uj. Po e lypi besimin të uj mas Ramush Haradinajt. Duke e ditë që Ramush Haradinaj nuk ka qenë vetëm kryetar partije, nuk ka qenë vetëm kryetar partije. Është simboli Kosovës, simboli lirisë, po është edhe simboli i politikës mençme edhe normale që ka ndodhur në Kosovë. Për 30 vjet, edhe ma shumë, edhe për vitet që nashta na nuk i dim, po i kemë mina i herë, ndo biseda tepër intime, tu na kallëzu do njerëz serios, njerëz ma serios në botë që edhe kur shumë prej nesh nuk e kemi ditë çka po ndodh, dikush shkon të bisedu me Ramushin qysh në shqiru vendin. E kam të privilegj me i ditë këto detaje. Po mos arani ka shumë që nuk i dihin, po dhe një gjodri me ditë. Kur nuk kanë me pështu të pashkrume historit e jashtëzakonshme të Kosovës, të popullit Kosovës, popullit shqiptar, edhe të Ramush Haradinajt. Nuk kanë me pështu të pashkrume, kushdo që mendon që e shkruan fals, edhe njerë për të tregoj.
prej zemrës për i flasë. Njerëz të rritur e dinë që një ditë nuk kanë me jetu në këtë botë. Është natyrë. Për Zotin, është natyra, që është do një ferdi. Kretë që ka ma majtë me është që kemi lënë masë. Se me i thonë prapë fjallë të vetarëve, kur gjë me vetin s'kem me marë, kretë me që ka më marë, se cili për njesh është që ka lënë masë. E që ka lënë masë, unë për i thonë juve që ka me qenë dhe shkrume, me shkronjat arta, por dhe në gjithë dojmë i di. Jam absolutisht i bindur që nuk ka përfundu Kryetari Haradinaj. Nuk ka përfundu, jam i bindur që nuk ka përfundu shkrimi i historisë që ka bu Ramush Haradinaj në familjen e vetë për Kosovë. Ka përfundu. Duhet me të vërtet me pas të ngullën mrena një altruizëm që e thashin fillim edhe një ndjenjë që rrallë gjenë me punu me një njëri cili edhe në momentet më të zërshme, në momentet që e kishin thyë se cili njëri, gjenë fuqi prapë në kujdes për tjerë, dhe unë e kom thonë. Mrekullimi nuk ndodhë se dikush e ka një ide gjenjale, po, ndodhë ashtu. Nuk ndodhë mrekullimi se dikush e gjenë një formullë fantastike matematike. Mrekullimi ndodhë kur e sheh që njëri i cili duhet me pranu ngushëllime i ngushëllon ata që i ka për vetë. Edhe unë të kom po, edhe shumë për ju shto keni po. Edhe kjo është krejtësisht e veçantë, por që to është krejtësisht e veçantë me folën për këtë temë sot. Tashi, duhet me i thonë edhe do fjallë krejtë personale, kryetar. Jëm bëj pjesë në grupin e njerëzve që edhe ka të fletë me nënë edhe digjushe e provoj me korrigju vetën edhe qato që të bëj digjushe ja kthej një farpasyre vetës. Po ekziston veç një njëri cilin unë me 100% bindje e kom thirë edhe komandant, edhe kryetar, edhe kryeministër, edhe jeti, kërkon tjetër heq. Po që ka pas Kosova kryeministra, ka pas kryetar tjerë, i kom thirë, edhe komandanta plot, po i kom thirë se e meritojnë, po ty kom thirë se e kom ditë që qashtu. Edhe në fund, për 26 vite që kom shërby në udhëheqjen tonë, nuk ja kisha heq as një minut. Kur nuk e kisha ndru as një minut të vetëm të punës që unë edhe jam absolutisht i bindur që këtë kolegë tonë e kanë bërë në udhëheqjen tonë.